të shtunë në emisionin Familja Ime do të flasim për aknet, në cilën mosh shfaqen më së shpeshti. Çka mund të shkaktojë shfaqjen e tyre? Si trajtohen? A mund të parandalohen problemet me akne? Kur konsiderohen shqetësuese? E shumë çka tjetër do të flasim në studio me Shkëndije Dobruna, dermatologe. Akne është problem ose sëmundje e lëkurës, e cila manifestohet me ndryshime. Medita Emini Sadiku, endokrinologe. Kur hulumtohet problemi, aspekti hormonal shpesh din me qenë edhe kryesore. Ju presim të shtunën në 10:50. Familja Ime, emision me Saranda Bujupi Rama.